Deputeti Lësuis në qarkun e Gjirokastrës, Vangjel Tavo, ka denoncuar aferat politike që si pasi po bëhen mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, me qëllim eliminimin politik të Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Gjirokastrës. Si pas Tavos, eksponent të Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike janë takuar me styre në TPLN dhe Dropull në mënyrë të fshet për të vjedhur votat kundrejt Lësuis në favor të PD-s. Denoncojmë dhe ndjejmë neveri për pazare dhe takime në dëm të elektoratit të majtë në Gjirokastër. Ju bëjmë dije se para pak javësh është bërë një takim i fshet në rrethin e TPLN-s, ku kanë marrë pjesë eksponent të lartë të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës. Gjithashtu, vetëm para pak ditësh, është bërë një takim i dytë dhe i mbyllur me përfaqësim nga të dyja palët në fshatin Dervician të Dropullit të Poshtëm, në një shtëpi të njohur si Aristokrate. Në të dyja këto takime është bizetuar për eliminimin politik të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ndarja në tavolinë të mandateve 3 me 2, 3 deputet pra për Partinë Socialiste dhe 2 për Partinë Demokratike. Tavo u shpreh se disponon materiale që faktojnë këto afera. Lëvizja Socialiste për Integrim, bisedat e këtyre takimeve i disponon të plota dhe i kemi në këtë CD. Dhe përmbajtjen e tyre do ta bëjmë publike së shpejti pasi presim qëndrimin politik të leadershipit të Partisë Socialiste. Me këtë rast, i bëjmë thirrje popullit të majtë në qarkun e Gjirokastrës që të distancohet nga këto pazare të fëlliqura.